Trupa tanë në këtë botë dhe në tjetërën. Reflektoni për një moment për lidhje ndërmjet trupave tanë në gjenet dhe se si ne i kemi përdojur trupa tanë në këtë botë. Në ditën e gjykimit, të gjithë të të pyetemi për trupin tonë, se si e kemi përdojur atë, bazuar në transmitimin profetik. Këmbët e robit nuk lëvizin në ditën e kiametit, derisa të pyetet për katër gjëra: jetën e ti dhe mënyra se si e kaloi atë, trupin e ti dhe si e përdori atë, diturin e ti dhe çfarë bëri me të, dhe pasurin e ti, ku e fitoi dhe si e shpenzoi atë. Në këtë bot, besimtari lutet: o Zot, ashtu si që ma ke zbukuruar të jashtë mentine, zbukuroj e brendësin time. Si rjedhoj, në gjenet, pamja e besimtarit zbukurohet, për shkak të karakterit dhe moralit që ka pasur në dynja. Kjo është një tregues se nëse përqendrohesh në bukurinë tënde të brendshme në këtë jetë, Zoti do ta zbukurojë bukurinë tënde të jashtme në tjetrën, në mënyra që nuk mund ta imagjinosh kurrë.